Ak si rrugor proptisht slabim prej vitesh nuk një investime. Kjo rrugë është tepër amortizuar dhe vjen të jetë. Të amortizuara janë dhe rrugët brenda fshatit, pavarësisht se masat e marra nga ana e bashkisë së Pogradecit janë vetëm hedhja e çakullit që në rast rreshje uji e merr me vete. Banorët shprehen se është tepër e vështirë të udhëtosh në këto kushte, kur pluri të shoqëron gjatë gjithë verës dhe balta gjatë dimrit. Vështirësi për banorët është dimri me rreshjet e dëborës, që e vështirëson akoma kalimin në rrugë. Probleme nuk mbarojnë me kaq. Në këtë fshat banorët shprehen se nuk ka kanalizim të ujrave të zeza, pasi ato derdhen në prua dhe më pas në lumin shkumbin. Të mbetura në sipërfaqe, ato janë një burim infeksioni për banorët që jetojnë në këtë fshat. Shohim që rruga është tepër degraduar. Prej sa kohësh nuk është marrë masa nga ana e pushtetit vendor? Këtu mund të ketë që kur bërë sprishur sistemi, neve jemi pa rrugë. Këtë kjo këtu, dhe lagja jemi 10 familje, jemi pa rrugë fare. E marim gjërat më krahat të gjërat. U kemi thonë, sa herë, atë, vinë ata deputetët, vinë vërdalë, nuk na i bëjnë rrugën. Rruga shumë keqë. Bje të borë këtu, shi, gjëra, neve jemi shumë keqë. Kur kemi të cëmur njerëz, i marim më krahë, i ulim poshtë, që i bërë makinët. Zarfike nuk vjen kurrë. Nuk vjen se shumë keqë vendi. Tërë kohë një shumë ka qënë. Po si të bërë këto dy javë të fundit ka qënë skëterë. Asë një sikë pjëtë njeri pare për neve. Gjazdimin e edhim se bëjmë. Kuj s'na pjëtë, s'na pjëtë njeri dhe rëshkojmë, asë të zishkojmë. A është e vështirë gjazdimrit të zbresës dhe në shumë? Shumë e vështirë është. Të pak në ka 12 vjetë që këtu nuk e zhvendorë. Këtu vinë hedhin 5 makina qakull, a ju e shakull lumi, në rrasë e bje një shi, edhe a ju po në lumë vete. Katastrofë natyrore, shkon që a bëhet? Ka në një rrugë në një shtetë të botës në këtë gjendje? Sa e vështirë është për ju të ngisni automjeti dhe sa kushton në këtë rrugë? Mos o zot, nuk flitet, nuk kam përgjigje për këtë. Si që shikoni këtu, kam ngellu vetëm 5 hajdut, asë gjithë ditër. Rrugë për në shkua makina, kombanja, të korë rritëm, grurët, mos më kekimi. Në rase bje një zjarë, a mundet që këtu të arri i zjarë fiksa në kohë? Kur nuk arrin, kur nuk është e rrugën si është bora, në kohët që votojmë. Këtu, a ka kanalizime të urave të zeza? Nuk ka fare. Ku derdhen? Qa derdhen për përrejnët? Lumin shkumbin. Lumin shkumbin? Po, fare i festimi s'kemi parë këtu, në qaj i festimi për ujra të zeza, asë gjëjqë. Të rruga kryesore një është më katastrofa s'ka ku vema. Neve pa thëmë, taksa dhe nga kërkojnë të tërna i pagu me shdo gjë, tëra, shive në rrugën, është më mos o zotë, shkori me makina, me fëmi, me njërë, me titrën, është mos o zotë. Të lënë në haret dhe në kushte me sjetë, banorët e fshatit Slabin kanë humbur shpresë se një ditë edhe ata do të jetojnë me kushte më minimale.